Këta janë 8 prej 23 shqiptarve të mbjetuar në kampin e Mauthausenit. Ishin arrestuar në vitin 1943 në qytete të ndryshme të Shqipërisë, ndërsa disa prej tyre ishin marrë edhe nga burgjet e Italisë fashiste, pasi ajo kishte kapituluar. Të ardhur nga rrugë të ndryshme, fati i kishte bashkuar të gjithë në atë kamp të përqëndrimit nazist, vendosur pran fshatrave Mauthausen dhe Gusen në Austri të epërme, rreth 20 kilometra në lindje të qytetit të Linzit. Mbas disa orëve, në dritat e projektorëve, na shpërndan divizën e kampit që ishte me rriga të bardha dhe blu, si dhe një numër matrikulli që do vendosni të qepo në gjoks. Në gjoks, nënën e majt, ishte një trekansh dhe poshtë ti në gjitur me të numëri se cilit, se tani e tutje në nuk ishim emra, unë isha 99.001 numëri. Në verën e vitit 1940, Mauthausen Gusen ishte kthyer në një prej komplekseve më të mëdha të kampeve të përqëndrimit nazist. Dhjetra mijë të burgosur nga e gjithë Europa vuanin aty në kushte të tmerrshme, çdo ditë në luftë me vdekjen. Në gusht 1944-s, aty do të mbrinte edhe kontingjenti më i madh i të internuarve shqiptar, të cilët deri atëherë ishin mbajtur për shumë muaj në kampet e tjera të përqëndrimit në Ballkan, si Prishtinë, Manastir, Banicë, Zemun e tjerë. Dëshmitë e të mbjetuarve dhe burimet të zyrtare citojnë në shifra të ndryshme për numrin e shqiptarëve në këtë kamp, por për te shifrave të pakundështueshme mbeten faktet mbjetën aty: vdekjet mizore, torturat çnjerëzore, qëndresën dhe forcën shpirtërore për t'u kapur fort pas jetës. Bësh operacioni në vitin 43, bësh operacioni i dimrit. Atëherë Beqiri, unë i së për në Arban, shkoj atje, gjatë luftimeve, luft e sipër, Beqiri u plagos. Gjermanët e morën dhe e quan në një nga burgjet e Elbasanit. Unë qohem Aurela Krutani, jam nosja e djalit Abdullah Krutanit. A ishe një djali ri, 16-17 vjeqar, dhe kishe shkuar në Arban për të quar një letër, dhe me thënë korjer, mund të quam, dhe me të vërtet aty ndodhi, dhe me thënë që kishte një sulm nga Gjermano, dhe kishin kapur në atë fshat shumë veta. Ndërta ishe dhe Abdullah. Unë jam Fasli Çekaj. Jam djali një të mbijeturi nga kampi Mauthausenit, i Ahmet Zemel Kuliçit Çekaj. Ai në 43-shin ka qenë në gjendarmari në burgun e Gjakovës, gardian burgu. Ata kanë kry veprim një thyrje burgu artificiale dhe i kanë zirë një 20 mbi 20
njerëz të njohur të luftës nacionale shqiptare. Dy ditë nuk i ngasmoi Gjermani. Mas dy ditësh, në shikim rreshtor, armët hekurat tremuin Prishtinë. Mandej në Mauthausen. Deri në 45-ën që ra Gjermania naziste. Gjithta që u internuan të 39 vlonjatët e datës 12 gusht 1924, u grumbulluan në shkollën mjekësore, ish shkolla mjekësore në Vlorë. Sot e është universiteti. Shkojnë e nisë pasaja për në Tiranë, nga Tirana në Prishtinë, dhe në fund i ipin trenit dhe përfundojnë në Mauthausen. Ajo u arestu në burgun e Vlorës, aty të bashkia, ka qenë burgu nda në dy kategori, burat edhe grat. Aty Gjermani i torturon dhe aty, dhe kur i mëjde që jite në makin, i qëllon dhe me fshkerme, i qëllon dhe me pushkë, që ata shtrieshin ose ngrieshin ashtu të vrarë. I mat ka banuar në Durrës herët dhe në vitin 1923 me datën 23 nëntor është arrestuar nga forcat gjermane. E kanë marrur bashkë me 50-60 dursak të tjerë. Masi i marrin, i çojnë në Elbasan, nga Elbasani i çojnë në Bitola dhe nga Bitola pastaj i marrin dhe i çojnë në Zemun të afër Beogradit. Masi e majë një muaj e ca në Zemun të Beogradit, pasaj i qojnë në Mauthausen. Babai tim e dërgojnë për të shpër një letër. Aty e u përbalë me forcat gjermane dhe e zunë dhe nga Tirana e shpjen në Jugoslavi. Atje në Jugoslavi fillojnë, kishte ndëti apro 3-4 ditë, 5 ditë, kishte bombardime. Nga Jugoslavia e kanë shpërë në Gjermani në burgun e Mathan e Uzit. Gjyshim nga mamaja e quhet Gaccio Çomi. Arriti të arrestohet nga kuestura italiane, bashkë me vllajën e tij. Pas disa javësh që qëndrojnë në burgun e Tiranës, transferohen bashkë me pjesën tjetër të grupit, bashkë me vllajën e tij, më të madh në moshë, në Ustika, në një nga burgjet e italisht fashiste. Aty qëndruan në një farë periudhe, po themi, deri në kapitullimin e italisht fashiste, dhe gjatë kapitullimit, kur kontrollin e mori Gjermania, të gjithë të burgosurit e politik, po themi, ose antifashist, u transferuan në burgun e Mauthausenit. Të arrestuarit shqiptar, antar të rezistencës, si dhe viktima mes popullsisë civile, të arrestuar nga reprezaljet e ushtrisë naziste në Vlorë, Durrës e Tiranë, ndoqën itinerare të ndryshme përmes ish Jugosllavisë, por destinacioni përfundimtar për një pjesë të madhe të tyre ishte kampi i Mauthausenit në Austri. Beqiri la në kujtimet e ti, gjatë gjithë rrugës për shkrimin drejt Mauthausenit. Në vagon ishim shumë ngushtë dhe nuk mund të qëndronim vese në kamp, fryma të mirej. Udhëtimi për në Mauthausen zgjati gati një javë. Rrugës për në Mauthausen vdiqën mjaft njerëz. Në këtë rrugë deri në Mauthausen kishim dhënë vetëm nga 700 gram bukë për person dhe nga 2 lukë konserva. Ishte gjithë ushqimi që do të hanim gjatë një jave.
Pastaj mund të kenë hipur në një tren dhe kanë detur brënda pa ushqim, pa ujë dhe pa asgjë për ditë të tëra udhëtimi për të shkuar në Mauthausen, të cilën ata nuk e dinin destinacionin. Ja si e përshkruan Beqiri mbërritje në kampin e Mauthausenit. Në Mauthausen arritën me 20 gusht 1924 në orën 15 në stacionin e trenit ku na vun në rrath 3 nga 3. Në Odesh, një orë udhtim në kamp përgjatë një koder për të ngjitur në maj, ku ndodhe njëkohësisht guroria dhe kampi. Nuk isha asnjë përkujdesje në atë derisa jam futur në portën e burgut të Mauthausenit. Por në momentin e portës hyrjes të Mauthausenit, ai thot shokut të tij një pyetje interesante, ai thot: "Të lutem, ma lexo çfarë thot ai fjalia aty sipër, ishte shkruar një parrull gjermane mbi portë." Edhe i thot kjo, kush hyn këtu nuk del. Do të thoshte, kuptimi asaj ishte pra që jeta e tyre ishte pa shpresë. Por fjalët që i ka kthyer Abdullah në atë moment, megjithëse ishte shumë i vogël, atë e di vetëm Zoti, kisha thënë. Atë e di Zoti. Në Mauthausen, vetëm rritur atje, bësh kontrolli fizik. Kush kish unaza, kush kish ora të Florinë, apo dhe kush kish dhëm të Florin, i dorzonin. Dhëm të Florin nuk i qëndot, me darja u shkute Gjermani. Bas disa orve, në dritat e projektorve, në shpërndan divizën e kampit që ishte me rrigat të bardha dhe blu, si dhe një numër matrikulli që do vendosni të qepo në gjoks. Fasliu gjen në kujtimet e tatit shumë ngjarje që e trondisin dhe e përlotin sa herë i lexon. Ai dhe gjithë familjarët e të mbijetuarve, duke i mbajtur mend numrat që baballarët e tyre mbajtën në Mauthausen. Ai ka shkruar shumë për elementet e mirë fillim të kampit, për qendrimit të Mauthausen. Aty nuk ishim njerëz, ishim numra. Ky ka pas numër 99, 001, është si mushkat që u vënë damkën edhe ky numër përdorin. 6 muajt e fundit, çdo ditë aty pushkatoheshin 10 veta. Dhe na fuqin me hap këtë kanalin, mbrenda kampit, dhe thirrën ky numër. Numri i babait tim është 100.025. A. Në atë numër e kishte edhe në dorë të shtypur me jo të shtypur, po të djegur me numra të cilët i kishin bërë SS-t atje. Ditën e parë që shkoi Beqiri, i mblodhën gjithë të burgosurit në oborrin e përpara oborrit të kampit, ku do bësh apeli. Oficeri i rojes thiri numrin 99.770. E nëntë, Beqiri nuk u përgjishë, nuk dinte të përgjishë dhe nuk foli fare. Ky e tha dhe dy herë të tjera, këtë numër u përgjish një rus prezent. Ky e pa këtë dhe urdëroj që Beqirin ta rifnin, ta lenin në dëbor, do më thënë, e rafën në mënyrë shtazore, e lanë në dëbor, ku aty humbin djenjat, e marim gjysëm të vdekur, e ngjisim në paradomën e furrës së pjekjes, mbi grumbullin e njerëzve të vdekur. Aty kalon një mjek spanjoll. E shikon e pa që ky merrte frymë, e nxjerr në një anë edhe e çon në infermieri, kur më vonë nga ndihma që i dhan ato, ky erdhi në jetë. Miri Krutani e ruan në shtëpinë e tij, vendosur në një kornizë, numrin që jati e kishte mbajtur çdo ditë në gjoks në Mauthausen. Po të numrin
me fjalë 9, 7, 7 dhe matë, men qysht edhe 2 mujë pas të tip të shpirët i shkretë. Thodhe, i kështë në diturim, kërë mërshin në apel, aty me kërkën ajo, o borë e apelit, po më sta mashe me numrin, hashe 15 kamshik, thote, shu, prish, që dhe të oshe. Në ditë numrin e nadër, mëse që me imagino, se edhe Shqipën që numrat 9, 7, 7, se ka edhe në harro, jo gjemanisht. E matë men, sa para, 2 mujë para se vdiste, matë men numrin, dhe thote gjemanisht. Ashë ishe bo, nga tërtua dhe, me kishe fisu më tru, ditë e gjumë i natën, me kujtuve, në të shikë që ishte, jetë lirë, si e thonë, jetë, dhe gjumë këtë e natën, me kujtojtë numrin, ashë, vujtë e kam pasë, si e thonë. Puna e mundimshme dhe uria ishin sfida të përditshme dhe tortura që nuk rreshnin kurrë. Nga muaj në muaj, ata e ndjenin se po ktheheshin në skelete. Abdullah i thosha, po mirë, si bënit për ushqim, për ujë, që janë gjërat më elementare, njeriu pa këto nuk jeton dot. Do të thënë, këtu fillonte tortura e parë. Ai i thoshte ne merrnim gjethet që ishin nga pema, edhe mjafton që mbushnim barku, unë i hanim barë gjethet, qa të gjenim në natyrë. Mjafton të barku, më thoshtë ma, barku të futi qëfar të duash, Aurila, sa i punon, e gryen, e ha. Edhe në këshu ishim këthyrë, në njërës do më thënë që hanim zë gjë. Mernim qymyrin e djegur, edhe kafshonim më duke si qokolata. Po i lexoj diçka nga shënimet e ti, që i kalon në vitin 77, vetëm një vit pa vdekur. Puna zgjase nga e hana në të shtunë, do zgjoshim në orën 4:30, kurse ndimën 5:15 minuta. Dite e punës do shkonte deri në 11 orë. Vetëm në 1 orë, 12 deri në 13, pushoje dhe hajnim drek. Racioni do ishte 350 gram bukë. Po bukë që s'kish burë të përtyft kama, dhe një biçim supe, që s'kishte tjetër veshën ca barishte, që këshin zirë me ujë pas një pik lyrë. Se cili mundohi të merte aty nga fundi, pasi vetëm kështu mund të binte në një barishte. Por, ndodhte që në vend të saj, të gjejnë në një copë leskë e diçka tjetër të pështirë. Dikush llogoriste dhe dilte se merrnim diçka më shumë se 1000 kalori në të ushqim që ne epte. Kjo ishte sa për të mbajtur frymën gjallë. Pra, pa lëvizur nga vendi, pasi për punën që bënim në gurore ishin pa mjaftushim edhe për të ngjitur ato shkallët e vdekjes. Mithati ishte 3 vjeç kur nazistët ja morën të hatin në Vlorë, dhe as ai, as nëna e tij nuk do ta shihnin më kurrë. Prej të mbjetuarve që u kthyen nga Mauthauseni, ata kanë kujtim vetëm historinë dhimbshme të ditës së fundit të jetës së tij. Kishte jo nëna ime, edhe ne shumë të tjerë, që ata që merrin Gjermani nuk i kthenë më. Babai mbasi është marrë nga Vlora, edhe mbetin kam për qendrimit, ata që janë këtyr, kanë dërguar. Këta menin, ka që një mal, si pas këtyre që kanë ardhu, ka që një mal, këta në gjithin gurët, nga poshtë i shoni lartë, dhe nga lartë i vini pra poshtë, vetëm për t'i munduar. Aty ishe një përrua me ujë, edhe i matë kështë pastur etje për të pirë ujë. Gjermani me tytën e pushkës e ka qëlluar në kokë. Ashtu i rjedhu të rgjak shokët e ti e mari në Kapanon. Kapanoni ka qënë me 3 krevata të reshtertë në një vënd. Dhe shumë veta natën i merni dhe i fusi në djegje ose në elmim me gaz. Në 6 janar apo shkurt të 24-s, baba im e kanë ekzekutuar. Sidomos për shqiptarët, krematoriumi ishte vendi më i tmerrshëm. Kultura dhe traditat shqiptare e parashkruanin preshekush që i vdekuri duhet të kishte patjetër një varr. Por në Mauthausen, si dhe në kampet e tjera naziste, pjesa dërmuese e të vdekurve digjeshin. Të mbjetuarit shqiptar e vuanin shumë kur trupi një shoku të tyre digje dhe hirin e tij e derdhin në përfusha. Ata shpesh përshpërisin mes tyre. Nëse mbjetojmë, çfarë do të themi familjeve për trupat e djemve të tyre? Babain
Dje s'pas më thonte, shumë njerës kam futur me dorën time në krematorium. Biles gjysëm të vdekur se ishin të marë fund kocke dikur, nuk këndronin kam. Dita fillonte me kontrolin që bësh në kapanone kush kishe vdekur, ose kush ishe gati për të vdekur. Dyte karoca piste për jashtë atë dera, dhe dyte internuar, e kapri një nga koka atetin nga këmët, dhe e idhi në karocë. Karoca nuk të rriqës nga kujt, të rriqës nga të internuar. Dhe në qofë se ti s'kishe vdekur, ishe duke të datë shpirti, do veja atje, dhe do përfundoje para grypkës së krematorios. Dhe aty një internuar, të ngullë të sfurkun, dhe të ishte brenda në furë. E, për qëre kore, ti ishe bërë i. Këta që kanë, janë këthyrë, janë shprehur. Jeta atje ka qenë, mund të them, tepër mizore. Shumë e vështirë. Rinin me prikë se kur do i menin të pushkatoni, do i dinin, do i fusin në gazë, e prisin nga qasin në qasë. Një nga këta që e psuan keq në kampin e përqendrimit Mauthausen, ka qenë dhe Bekir Sulu Agalliu. Bekir Sulu Agalliu është gjaxha i mamas time. Gjermanët, të dy vëllezrit që kishin mbetur gjallë, Bekirin dhe Mehmetin, i internuan në kampin e përqendrimit në Mauthausen. Bekiri nuk mundi të dali gjallë andej, pasi u doq thash në krematorë, ndërsa vllajti Mehmeti u hodh nga treni dhe arriti Tharratisej. Unë kur isha i vogël dhe babai na çonte në Vlorë, e kam parasysh atë burr fisnik edhe sot e kësaj dite. U piklova shumë, bile kujt nuk i erdhi keq, kur e morën Bekir Sulun e bashkuan me ata që do të mbysnin me gaz Helmus dhe pastaj do t'i dizhin na pa si për të fundit herë. Në në qeshi but, për qafoj dhe vlal, e metin, dhe pasin e bërë dhe i dorë, dhe thamë, mahoni dhe mos të proni Shqipërinë, u larguve. Jeta dhe pasurinë shumë të kështë shkrije, a i për atë dhe. Ju keni dëgjuar për ata krematorë të malkuar, ishin tre të tilë, gazin Helmus, e hidhin në Qysipër, e gënjenin burat, gratë dhe fëmijët duke thënë se do bënin nga një dosh. Dhe ngjitur me ta, në një qoshe, kishin sarjuar një sibrim për nga një dore pa një ojë që lonte me pistolet. Kishte e ca si vegla, jo ganxha, jo qekiq për t'i vrarë ata që s'kishin vdekur me njëherë nga gazi. Trupat i dihnin për disa minuta në hirën e mbidhin për ta përhapur fushave ose në lukë. Dhe me të ashkullin viktimave dhe grumulloshin diku për logoritë rajhut ose vidheshin nga personelit. Edhe dhjamin e njerëzve nuk e di pse e mbledhin. Ditët e para të majit 1945 do të ishin edhe ditët e fundit të torturave për të internuarit në Mauthausen. Gjermania naziste po kapitulonte dhe kampi i Mauthausenit u çlirua më 5 maj 1945. Deri më 6 maj, ishin çliruar po ashtu të gjitha nën kampet e mbetura të Mauthausenit. Dëshmitarët e mbjetuar kujtojnë sa të ditë në kamp kishin djerë gjallëri. Dëgjoni njerës që thoshin, Hitler kaput! Kishin dal nga dal të gjithë në oborin kryesor, ku kishin par një tank, në kratët të cilit shkruhej USA. Doni të prohoristin, por nuk ishin fuqi. Ishin të dehur nga liria. Një ditë prej ditëve, i ma del nga kapanoni, i bërë kockë lëkur, i sëmu nga tifua e morit, dhe shikon të rjeshtuar në fushën e sportit, flamur të gjithë kombeve. Pyet, që janë këto? Ka dhënë urdhër aleatët, që çdo komb të fajsohet, të ngrej flamurin për të ditur për fajsimin e tyre. Dhe i ma vete në magazinin e grua spanjole, me një bezet kuqe, i bje një shri të zi, dhe aty shko në Albania. Dhe e radhit flamur shqiptar, për kras flamurve të tjerë. Jovani tregon se i ati, në ceremonin funebre që umbajt në fushën e sportit të kampit të Mauthausenit,
mori nga generali Wilson një kupë të rrethuar me tela me gjemba, mbushur me pak dhe nga vendi ku ishin varosur një pjesë e trupave të padjegur. Këtë kupë ai do ta sillte në dhe, si shenjë e shqiptarve që nuk mbjetuan dot. Dhe kupa me dhe ndodhet në Muzeun Historik Tiranë. Atje aty ai ka prur dhe nallanet, ka prur dhe rrobat e trupit, ka prur dhe copën e qymyrit që hani në Mauthausen. Po ashtu dhe Beqir Xhepa mundi të marrë me një kabanoz hirin e trupit të djegur në krematorium të Kozmanushit dhe kur u kthye në Tiranë ja dorëzoi familjes së tij. I mat u liru me datën 5 maj të vitit 1945, u liruan nga forcat amerikane, të cilët u bashkuan bashkë me shumë të burgosur, i majtën, i veshën bashkë me ushtarët englezë, i hoqen ata rrobet që i kishin me viza, dhe njëkohësisht, masi i morën në pyetje të gjithë, i regjistruan sipas numrave që i kishin. Gjyshi më pas pati një problem të madh me shëndetin, arriti të merrte një të ftohtë të madhe. Në momentin që ai ishte në spital, vllai i tij ishte në burg. Ndodh sulmi, po them përfundimtar mbase për atë zonë nga aleatët edhe Bashkimi Sovjetik. Nuk e di për çfarë arsye bombardohet kampi. Të gjithë të burgosurit pothuajse pjesa më e madhe e tyre vdiqën aty, përfshirë edhe vllain e madh, Ilon. Kurse fatmirësisht im gjysh që nuk ndodhej në atë moment në kamp, arriti të shpëtonte. Rikuperimi shëndetësor i të internuarve kishte zgjatur disa javë. Abdullah Krutani e ka shpjeguar kështu në kujtimet e tij. Ku erdhe në Amerikanë që u kapitaloi Gjermania, që ishim pan, edhe në izolun, në rëthun, që në ipshin ushimin me pakis, me mas të vogur, se një, se disa tho hongërn edhe vdikin të shkretnit nga që ishëm bohë më kose dhe kurë, se thonë, do të japëshin ushqimin gradualisht, thonë, do të jo prije me hongërn, shumë veta vdikin të hongërn. Dhe të na erdhen ato Amerikanë që bunë në Qikregën e në izolun, një mujë këna net të hongër ushqim, supa, gjore që e boshin të leta, që ne ipshin me gramatur, ajsa dhe jo dhe stomaku jonë, që ishe bo stomaku, i bo këtë fare. Gradualisht në një muaj, dy muaj. Mas të sot e që në punë për Shqipëri, në punë në një kanar, prapë nga Shkodra. Në vitin 25, thot Beqire që unë jam shumë mirë njoftës për trupat Amerikanë që na shpëtua jetën nga i kampi nazista. Nuk e di, a ishte fat i tyre thot dhe Beqiri, apo ashtu desh Zotit, që ne shpëtuam nga kampi të mërshën i Mauthausen. Pastaj, këto i rjeshtua në oborin e kampit, ku i bën një foto. Ishin gjashtë shqiptar, ndërmi të cilve, ishte dhe Beqiri. Këto prisnin tani që t'i merte një delegacion shqiptare. Mirë po, ato nuk u bënd të gjallë që ti menit, atëhere, këto ishin të detyruar të regjistroheshin me italian ose të regjistroheshin me jugoslavt. Me që erdi urdri më shpejt që të niseshin jugoslavt, ky bashkë me shokë të tjerë u regjistrua me jugoslavët. Si pas burimeve zyrtare dhe dëshmitarve okular, të mbjetuarit shqiptarë në kampin e Mauthausenit ishin vetëm 23. Pas disa javëve e rikuperim, kthimi i tyre në dhe u organizua në dy rrugë. Një pjesë u kthyen nga Jugoslavia dhe një pjesë nga Italia. Me tënë këna, me tënë. Ma të menjë kënë arë, kënë ka duka Danubi, që i thoshë dumi Danubit, një fjallë. Se ku ka arë në shpi, në nëve se ka njoftë. Bo, ku ishte ti kishe thonë nana që përgjë? Jo, dule kishe thonë, i kishe mojmë qapë. Edhe mund... Pas të një, për që fotë me nana, në me vlajnë e vetë, Abdurrahman,
Edhe ishte thonë bo në Karkiq, ishte thonë nona babës që e në bëqiv gjepa shkrejt ka pëtëk. Jo, me bëqiv gjepa o gjallë, i thonë. Me brap vesh, shko ke, ke shpia bëqiv gjepa, ka pas mungje e Flora. Që e thotë, shko atje që bëqiri o gjallë. Rruga që bëri bëqiri, zgjati mbi 2 muaj për të ardhur në Shqipëri në kamp, kanë ecur në kamp. Kanë pastaj morën një lejë kalimi që kaloheshin nga Jugosllavia që të vishin këtu. Gjatë ndalimit në Tivar, Beqiri mësoj për masakrën kundrejt shqiptarëve. Në Tivar, shqiptarë që banonin aty na treguan ngjarje më rëndësishme si serbët kishin masakruar në pranverën e 1945 rreth 5000 shqiptar të Tivarit dhe për atë masakër shteti shqiptar i drejtuar nga Enver Hoxha kishte mbajtur jo vetëm qëndrim indiferent, por kishte dhënë dhe miratimin e tij. Vërtet më çuditi dhe tronditi historia e tyre, mu lutën që këta ankesën e revolt tja për cilë e në Ber Hoxhës, kur të mbrinim në Tiran. Nga Tivari në Shkodër rruga ishte 51 km, më nën Korik arritën në Shkodër, ata morën lajmin se Mustafa Gjenishi, shoku im i luftës, ishte vrar mbas shpine nga e në Ber Hoxha në Tiran, arrita më 10 korik dhe më sova se në shtëpin time kishte hapur dyrët e mortit për mua. Në portën e shtëpis ishte ngjitur lajmërimi i vdekjes. Beqiri e kap dhe heq me dorën e ti. Kur futet në obor, gje nënën e ti duke mbushur ujt tek pusi. Ky vrapoj edhe përqafoj tama. Ajo shtangu në vënd, se dinte që Beqiri kishe vdek, aty humbi ndjenjat. Ama Beqiri, kur doli babaj edhe gjaja, morën e futën brënda. Fasli Çekaj i lexon me dhimbje shënimet e të atit, kur përshkruanin kthimin në shtëpi në Tropoj, nga Mathauseni. Kur i afrova gardi shtëpisë, gardi shtëpia, sepse më dukë si me vogël, pastaj syri më zori një vajzë, një 4 vjeqë, dhe një djallë që përsa kështë një surtesë. Zemra mrahu, fort, si nuk po përshot dhe patë hidhe që ishin. Kemi ata nuk diri që për babën e tyre. Pas mund të njëni. Kuta në oborë, shkova të kata. Mëzë një shtërhuar si turpë, pa një pa njohë. Në vajzë e thiri, oj nanë. Kur po për qafoja, po je për nga një pakë me piskota. Doli e më shoqin. Ahmet Pyrri, si e hëtuar. Fatime Hela, jak thela, as majtë do të lotë, si zdim të gjbetë. Në Vlorë, Durrës, Tiranë, Kavaj, kudo ku ishin kthyer të mbijetuarit e Mathausenit, njerëzit ishin të çuditur. Asnjë prej tyre nuk mund ta imagjinonte as 10% të asaj çfarë ata kishin përjetuar atje. Kur i bëja gjell me patate, nuk e zinte në gojë se kishte shumë patate atje, dilte fshehura zinë kampi që dilte dhe mblidhin në përkosha të plerave cipa patate gjëra kështu. Kur i bënte mamaja drek me patate, nuk vinte në gojë. Ne kujtoheshin patate, cipa dhe patate. I matë, mas e erdi nga Mathausen, me të ndrejten e pritën të dursakët
edhe boshin bilës me shenjë, babën dhe disa shokët të tjerë që kishin, këta janë ata që janë kthyer nga Matazin dhe i shikonin me një ndjenjë krenarie këta njerëz të cilët sakrifikuan shumë, por që erdhen në familjet e tyre. Gati të gjithë të mbjetuarit shqiptar të Mauthausenit kanë rrëfyer se i mbjetuan aty kampi Shfarosës vetëm fal forcës shpirtërore dhe kurajos që merrnin nga njëri tjetri. Ishte karakter, ai ishte i fortë, ishte një njeri domethënë me cilësi shumë të larta, nuk kalonte vështirësi të tilla ai përballon. Shiko, brenda shpirtit të tij natyrë optimiste dhe unë shpesh herë i thosha që domethënë më pëlqente mënyra se sa i shikonte gjërat. Jo të gjithë i shikojnë njësoj, ai kishte gjithmonë shpresë, gjithmonë optimizëm. Duke parë edhe këto ngjarje tepër të vështira, tepër trauma, duke pa shokët që shkojnë në gjotin sikur më kanë ka përplas demat me distyre, domethënë. Ne gjëna shumë të forta, shumë të vështira. Edhe i ka përballuar domethënë me ashtu, po vetëm është fuqia e mbi natyrës që e forcë këtij njeri që është kaq i thjeshtë dhe kaq i fortë. Ato e ka ndihmuar forca e shpirtit, domethënë që gjithmonë mendonte që do të vinte një ditë që këto do ishin të lirë. Megjithse Beqiri nuk ka qenë asnjëherë i lirë, iku në atë botë pa marrë asë edhe një kënaqësi. Pas kthimit në Shqipëri, vetëm një pjesë të mbjetuarve arritën të riintegrohen e të kalojnë jetë të qetë, edhe pse nën një regjim diktatorial. Babai pas lirimit, qeveria shqiptare e ka trajtuar ta mëm si një të internuar. Është trajtuar ta mëm si një patriot. I mat, duke i akorduar dhe një pension, sa që tre rjesht i mat këtë pension e ka refuzuar, dhe më në fund e ka pranuar, dhe ne të katë fëmijë që kemi qënë, të katë fëmijë kemi mbaruar shkollën e lartë. I vlla ka studiuar në Poloni për mjek, unë për profesor dhe motrat e mia për sëri për profesoresha. Mes të mbjetuarve të Mauthausenit, fatin më të hidhur e patën ata që kaluan nga feri në ferë, si Kudret Kokoshi, një nacionalisti pa epur, që kujtohet për forcën e karakterit dhe optimizmin e tij të pashoq, por që me kthimin në ADHE, ai kaloi pothuajse gjithë jetën në burgjet politike të regjimit të Hoxhës. Po ashtu, Beqir Xhepa, apo dhe Ahmet Çekaj, që njohu mjaft të vuajtje e presione nga regjimi pas kthimit në ADHE. Ahmeti dhe e gjithë familje e tij do të vuante prej regjimit për shumë vite, për shkak të uniformës së tij si xhandar që kishte mbajtur në kohën e luftës. Po ashtu, në zemër kishte provuar edhe zhgënjimin e thellë për çështjen e Kosovës, e cila ishte tradhtuar prej komunistëve dhe ishte lënë e Jugosllavisë. Tham ky xhandar, me që ka shpëtuar nga kampi, duhet të jetë agent i tyre. Edhe ne bllokuan 5 fëmijë që ishim ne, 5 djemë dhe 2 goca në kooperativë bujësore, në gjendje shumë të rëndë ekonomike. Jam dashtu në 15 vjeç, ja ku është fotografia. 15 vjeç jam sondist në Kuks, në kalimasht Kuksit, për me majtë, se ishe fëmija i madhë, për me majtë vëzit edhe motrat. Kthimi në Shqipëri nuk ishte liri, sepse familja e ti u persekutua për 25 vjet me radhë. Në kujtimet e ti a i shkruan. Familja jonë u godit të rëndë nga Enver Hoxha, këshu pasi i kishin arrestuar që më 2 majnë e vitit 1925 Xhanin me Xhajin Ademin, i mbajtën për 20 muaj në hetuesi tek shtëpia me gjethe, duke i torturuar barbarisht. Pas arrestimit të tyre, sigurimi në bënd të presionet të ndryshme dhe në kontrolon të shtopin her pas here. Sabria kujtonë se pa ko pas ishte këthyre në Tiran, në shtëpin e Beqirit, kishte shkuar Gogonushi për të pyetur
për të vëllan Kozmanushin që kishte bdekur në Mauthausen. Aty, ai kishte kërkuar Gogonushit që t'i ndërmjetësonte një takim me Enver Hoxhën për të folur mbi përsekutimin e familjes dhe masakrën e Tivarit. Ja çfarë shkruan Bekir Xhepa për atë takim. Ju luta Gogonushit të më takonte me Enver Hoxhën për disa sqarime për arrestimin e babës, vrasjen e Qemal Stafës dhe Mustafa Gjinishit, vrasjen e 5.000 kosovarve në Tivar. Ajo përgjigj shkurt se ata i kishin vrar armiqt. U kthye nga Gogo dhe tha, ky paska lakra në kokë, qënka i pabindur, si ati qënka. Pastaj më tha, shko bë një vizit mjekësore se do të kesh pasur do një kriz nërvore. Nga 25-a që u lëru nga kampet e përqëndrimit, ky ishte në survejim nga sigurimi i shtetit, gjithashtu dhe nga Enver Hoxha për ndiqesh vazhdimisht. Bëri 8 vite në burgjet komuniste. Bekir Xhepa është arrestuar 4 herë për gjatë viteve të regjimit komunist. Si që dëshmon në kujtimet e ti, në të gjithë arrestimet, a i zbulonte se urdhri ishte dhënë direkt nga Enver Hoxha dhe gjitha lidhej me ato që ka deklaronte publikisht Bekiri, për vrasjet politike gjatë luftës, për masakrën e Tivarit apo dhe jetën e vështirë të shqiptarve nën diktaturë. Ja që shkruan Bekiri për persekucionin e ti. Persekucioni ndaj meje filloi që në vitin 1951, kur unë punoja në zyrën konsulore të Ministrisë së Jashtme. Aty me provokuan për bombën në ambasadën sovjetike dhe unë u thashë se ajo ishte bërë vetëm për të hequr qafe disa njerëz. Në vitin 1952 më propozuan të më fusin në një zyrë sekrete në Ministrinë e Brendshme, po unë nuk pranova, se e dija që ishte kurt për të më dënuar. Pas 7 muajsh, më 22 korik 1953, më arrestuan duke dalë nga stadiumi pasi më torturuan për 24 orë, më lëruan pas shumë letrash, Enver Hoxha më priti në zyrë, ku unë i tregova gjoksin e gjakosur duke të nëzatë, nuk ma kishin bërë asë në Mauthausen. U arrestova më 13 nëndorë 1970, duke u akuzuar për agitacion e propagandë. Dhe pas 17 muajsh hetuesi, u dënova me 6 vjetë burg. Ndërsa kisha 2 muaj e fundit të burgut në Balsh, më 15 korik 1976, më arrestuan për sëri, me të njëjtën akuz. Mund të ishte dënuar edhe 10 vite të tjera burg, por Bekir Xhepa shpëtoi me vetëm 8 muaj hetuesi fal mjekut Afrim Dangëllia, i cili kishte sugjeruar ta shpallnin të paaftë mendërisht e ta mbyllnin për pak kohë në spitalin psiqiatrik për ta shpëtuar nga rridënimi. Pas daljes nga burgu, për disa vjet më lan me shit cigare në rrugën e Kavajës dhe për herë të katër më arrestua më 28 nëndorë 1986 prapë për agitacion e propagandë dhe pas 6 muajsh hetuesi gjykata vendosit më çonte përsëri në psikiatri nga ku unë u lërova më 16 tetor 1987. Pas kërkesave të shtetit shqiptar për të ndërtuar një memorial në Mauthausen si shenjë të qëndresës së shqiptarëve të internuar atje, vepra e skulptorit Odise Paskali ishte inauguruar më 4 maj 1967. Për herë të parë, një delegacion shqiptar, ku merrnin pjesë edhe pas të mbijetuar të këtij kampi, do të shkonte në Mauthausen në vitin 1968. Një prej tyre ishte Abdullah Krutani. Mauthausen ka qenë
Unë kam qenë të atë vend, 68 ka qenë, ka qenë 75, duket. Pastaj, edhe fund ka qenë 2005. Tre e ka shkon duke. Ky këtu është babai që ka dalë për këtë morë, ke ajo busi që është të tjene Mauthausen, dhe kjo është numri original i babai që ka pas atje një të njëmë. Edhe në këtë numër e më në Shqipëri edhe ka original fare. Ndërsa Bekir Xhepa vuan të dënimin si burgosur politik i regjimit të Hoxhës, shteti shqiptar në majtë e 1975-ës përgatitej të bënte vizitën e radhës në Mauthausen. Si atë vit, edhe në shumë raste të tjera, në ftesat që do t'i vinin qeverisë shqiptare, përfshihej edhe emri i të mbijetuarit Bekir Xhepa, por regjimi do t'a ishte emrin e tij në të gjitha rastet, dhe nuk do t'flisnin kurrë për të. Ai do të merrte mirënjohjet e para si një hero i mbijetuar i Mauthausenit vetëm në mes të viteve 90, pasi ra regjimi. Këto pamje dëshmojnë në fund vitin 1997 në Tiranë, në prag të vitit të ri, kur Bekir Xhepa do të merrte një shpërblim nga fondi zviceran në favor të viktimave nevojtare të Holokaustit, si një prej të mbijetuarve të Mauthausenit. Ai u rikthye në Mauthausen vetëm në vitin 2005. Në këtë foto është së bashku me shokun e tij të vuajtjeve Abdullah Krutanin. Gjithjetën e tij, Bekir Xhepa shkroi copza kujtimesh për jetën dhe për jetimet në kampin e Mauthausenit. Në vitet e fundit të jetës kishte përgatitur edhe një libër, kopertinën e të cilit e kishte konceptuar si rrobat me vija blue të bardha që mbanin atje. Që ishë pare se tip të shpirt, dhe madhe me numërin 9-9-7-6-9. Kryesorja për të mos u këthyër me këto loj regjimesh, për të mos e përshënduar njeri unë atë mënyrë, është reagimi shoqëror i përgjithshëm. Shoqëria ka detyrën edhe mundësin që njerëzit ose individet e saj të mos i qojnë në këtë rrugë, në këtë loj regjimi, po themi, në këtë loj shtetit të tillë që nuk pyet për pjesën e njerëzve si njerëz, si individ, por thjesht si statistika, si numër. Në familjet e të mbijetuarve të Mauthausenit, të gjithë ruajnë kujtime. Dikush ruan një objekt, dikush ruan shënimet dorëshkrim, dikush ka fotografi. Në familjen e Bekir Xhepës, derisa ai u nda nga jeta, u ruajt me fanatizëm një shishe e vogël qelqi, ku ai kishte futur pak prej hirit të trupit të Kozmanushit, vdekur në Mauthausen dhe djegur në krematorium. Hirin e tij e kishte marrë dhe ruajtur në një kabanos, të cilin pasi u kthye nga kampi, ia dha familjes Nushi. Prej atij kabanozi kishte ndarë pak dhe kishte ruajtur në këtë shishe. Në një kënd të shtëpisë, ajo shishe i kujtoi gjithjetën vuajtjet, tmerret dhe krimet që sjellin diktaturat në jetët e popujve.